Në qendër të Shkupit umplot një grup qytetarësh dhe aktivistësh kundër punës së përmbaruesve. Ligj i ri, por problemi i vjetër, përmbaruesit punojnë njësoj si më parë, akuzojnë qytetarët. Shumë të mëdha ngarkohen për borxhet minimale prej disa denarëve. Aktivistët thonë se autoritetet do t'u japet edhe një shans tjetër për të rregulluar gjërat dhe përmbaruesit të ndalin vjedhjen e qytetarëve. Për ndryshe ata do të veprojnë në mënyrë radikale dhe paralajmërojnë protesta masive në qytetet mëdha të gjithë vendit për 1.000 denar 10.000, për 10.000 100.000, për 100.000 1.000.000 denar kjo as nuk mund të gjendet, kjo është kaos, nuk do të lejoj ma, këtë populli nuk do të lejoj, gjdo dit me arthirje telefonike, më besoni për skenarët më të erët, tha Maria Aristevski, shoqata stop për përmbaruesit, kjo nuk shkon më kështu, u drejtuam në kuvent, në qeveri, u drejtuam të këpresidenti shtetit, tani për tani nuk kemi përgjigje, bet fjalë për blokimin e 88.000 logarive të qytetarve, bet fjalë për mbi 130.000 logarit të blokuara dhe të personave fizik, edhe të personave juridik. Një nuk mund të jetoj me logaritë të blokuara, pohoj Ana Gligorova, Shoqata, Stop për mbaruazve, Sektori civil është i pakënaqur se si respektohen tarifat e reja për përmbaruesit të miratuara në fillim të këtij viti nga Ministria e Drejtësisë. Marian Risteski, kryetari i Konfederatës së Organizatës Sindikale, thotë se miratimi i ligjit të ri për ndryshimin e tarifave të përmbaruesve as pak nuk respektohet nga përmbaruesit, të cilët edhe më tej për borxhe të vjetra që nga viti 2001 u bllokojnë llogaritë dhe detyrohen të paguajnë disa dyfish më shumë nga borxhi bazë që kanë pasur ndaj ndonjë kompanie për ndonjë shërbim të caktuar. Si pas të dënave të fundit të bankës populore të Macedonis, në gjysën vjetorin e partë të këti viti, për katsish deri në fund të gjërshorit, me vendim të përmbaruesve, janë blokuar logaritë më shumë se 76.000 qytetarve të Macedonis dhe 36.000 kompanive. Përmbaruesit brënda vitit në form të borgjit të papaguar të faturave komunale dhe kësteve të papaguara për kredi, kanë tërhequr rreth 100 milion euro. Novit.